Orkestra e të rinjve të Ballkanit Perëndimor do të vinë një koncert simfonik në datën 29 korik në Durrës, ndërkohë që provat kanë nisur intensivisht. Do të jetë amfiteatri antik i cili do të presë muzikantët e rinj në një shfaqje me përmasa të mëdha. 65 muzikantë të rinj do të vinë nga 15 shtete të ndryshme si Belgjika, Bosnia-Hercegovina, Britania e Madhe, Gjermania, Italia, Kosova, Kroacia, Lituania, Mali, Maqedonia e Veriut, Rusia, Serbia, Shqipëria, Spanja dhe Turqia për të performuar së bashku. Drejtori artistik i orkestrës, Desar Sulejmani, thonë se po punohet fort për këtë ngjarje kaq të rëndësishme artistike. 15 shtete evropiane me 65 përfaqësues, muzikantë dhe po punojmë çdo ditë në mënyrë intensive për të realizuar një program mjaft interesant, mjaft popullor, të cilin do ta prezantojmë në datën 29 korrik 2023 këtu në amfiteatrin Rumak në Durrës. Ndihemi shumë mirë, unë kam dashur gjithë kohës që ky projekt zhvillohet në Durrës dhe jam i lumtur që më në fund i arritëm qëllimit. Jemi po gjithashtu shumë të lumtur që kemi një mbështetje nga shkolla e muzikës Jan Kukuzeli me hapësirat e saj që të cilat i kemi në dispozicion për gjatë gjithë kohës së punës tonë dhe duke qenë që jemi në një punë intenzive, të shikohet edhe dita ditës edhe zhvillimi i orkestrës, ajo që ne duam të krijojmë puna në grup për të arritur edhe qëllimin që ne kemi prezantimin një muzike shumë të mirë në nivel të lartë. Pjesë e programit koncertal, sipas Sulejmanit, do të jenë pjesë të njohura dhe mjaft popullore, por do të ketë edhe shumë surpriza. Në programin e koncertit të Durrësit, ne do kemi pjesë nga kompozitor të njohur botror, siç janë Johannes Brahms me vallet ungareze, apo edhe vallet nga Galanta nga Zoltán Kodály. Gjithashtu do kemi edhe një premier botrore të një suite të enkas, të përmledhur nga veprat më të mira të Aram Khachaturian, është kompozitori i njohur i baleteve ruse, ndërkohë do kemi edhe surprizat e tjera, vepra premier nga kompozitor të Ballkanit Perëndimor, të cilat do të prezantojmë në datën 29 korrik. Drejtimi artistik i orkestrës është në duart e pianistit e dirigentit me origjinë nga Shkodra, Desar Sulejmani, i cili do të jetë dirigent i koncertit të orkestrës. Koncerti i Western Balkan Youth Orchestra zhvillohet nën patronazhin e ambasadës së zyrës së BE-s në Shqipëri, me mbështetje nga ambasada gjermane në Tiranë, Goth Zetrum Tirana, Bashkia e Durrësit, Qendra Kulturore Aleksandër Mojsiu, si dhe Shkolla e Mesme Artistike Jani Kukuzeli.